Emocionon babai Dua Lipës. Nuk jam kosovar, por shqiptar. Babai këngëtarës shqiptare Dua Lipa, Dukagjin Lipa është revoltuar me të gjithë personat që përmendin termin kosovar. Ai është prerur me këmbgulje se nuk është kosovar, por shqiptar. Unë jam shqiptar. Unë nuk jam kosovar, jam shqiptar nga Kosova. Dua Lipa është shqiptare që ka lindur në Britani, ka thënë Dukagjin Lipa. Ky i fundit në një artikull dedikuar baballarëve më të famshëm, të personave të famshëm nga ndërkombëtaria The Sun, është cilësuar si një mashkull me tipare shumë tërheqëse. Ai ka qenë gjithmonë në qendër të mediave pasi Dua flet shumë shpesh për teatrin në publik.